Kosova ka shënuar progres në avancimin e barazisë gjinore, pasi që pa barazisë gjinore nuk mund të ketë qeverisje të mirë, tha zëvendës shefi i misionit të OSBE-s në Kosovë, Kilian Vall. Barazia gjinore është bërë pjesë integrale e zhvillimeve të përgjithshme të Kosovës dhe ne bashkësia ndërkombëtare i shohim me admirim këto të arritura. Barazia gjinore nuk është çështje grave, por edhe burrave. Pa barazi gjinore nuk mund të keni barazit plotë dhe nuk mund të ketë qeverisjet mire të mbarë. Specialistja e programit visare Muj Kunimani tha se duhet të punohet shumë që të eliminohen normat patriarkale, edhe pse që nga pas lufta Kosova ka pasur përparime të dukshme sa i përket barazis gjinore. Që nga pas lufta në Kosovë ka pasur progres të dukshëm në fushën e barazis gjinore. Kosova tashmë ka një kornizë ligjore të formuluar mirë, ligje dhe akte në ligjore, mekanizma për të cilat duhen të vihen në praktik. Drejtoresha ekzekutive në Agjencinë për Barazisë Gjinore, Edi Gusia, tregon se ky hulumtim paraqet mjaft të dhëna për mënyrën se si meshkujt e shohin barazinë gjinore në Kosovë. Hulumtim na ofron të dhëna të mjaftueshme, shumë të mira për të pasë si qytetarët e Kosovës e perceptojnë barazinë gjinore, rolet dhe normat kulturore. Autoria e raportit Donika Limani tregon se kjo anketë është bërë në më shumë se 20 shtete. Në Kosovë, kjo anketë është implementuar nga OSBE dhe kemi përfshirë profesionistë të barazisë gjinore. Kemi anketuar 500 gra dhe 150 burra dhe qëllimi ka qenë të fokusohemi te perspektiva e burrave. Ky raport u realizua nga misioni i Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Kosovë, zyra në Kosovë e fundit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara mbi Popullsinë dhe UBO Consulting. More light topics. We start with the childhood experience.